Përshëndetje dashur miq dritare televizion, rikthehemi me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të diskutuar fakt mbi zhvillime dhe aktualitetin. Në fakt gjatë ditës djeshme, Sali Berisha nga dhoma e vet ka bërë publike listën e drejtuesve të qarkuve respektive. Në fakt duket hapur që tashmë besnikët dhe humbës, besnik dhe humbës të Sali Berishës për vetëm në arsye që janë po të njëjtët njerëz. Janë po të njëjtët njerëz që kanë ngaruar në 2021-shin, kanë ngaruar në 2017-ën. Shikojmë kemi Tritan Sheun përsëri në Gjirokastër. Kemi më pas Oert Bylybashin përsëri në Durrës. Kemi Elbana Vogshin e cila është drejtuese lidhjes së gruas. Poste të cilat kanë vite që i mbajnë mbi supe, poste të cilat kanë jo vetëm vite, por duket sikur koha ndryshon, por ata nuk lëvizin nga postet e tyre. Në anën tjetër kemi lëvizjen e Gazmend Bardhi drejt qarkut të Fierit, nga qarku Elbasanit drejt qarkut të Fierit, por tashmë asnjëri prej tyre, emrave që unë përmenda, nuk ka qenë fitues. Nuk kanë qenë fitues në asnjë betejë politike. Por sikur mos mjaftonte kjo, nuk kanë lënë shenjë politike në historinë e Shqipërisë. Jo vetëm në historinë e Shqipërisë, por edhe këto 30 vite. Askund nga emrat cilët do drejtojnë qarkun, Xhelal Mziu, kemi Flamur Nokën, Edi Palokën, cilën këta dy do të jenë njerëz që do të kenë përgjegjësinë, ndërsa Sali Berisha gjenden në arrest shtëpie. Nuk kanë një bilanc pozitiv. Nuk kanë një bilanc pozitiv, por nuk kanë lënë as shenjë politike. Në qoftë se ne pyesim sot gjyqtarët se çfarë impakti kanë këta në opinionin publik, mund të shpjegojnë thjesht që janë besnik të Sali Berishës. Por a mjafton kjo për të rrëzuar Ramën që thjesht vetëm besnik i Sali Berishës, a do t'i votojnë qytetarët vetëm se janë besnik të Sali Berishës, por nuk kanë folur akoma se çfarë platforme politike dhe se si Shqipëria mund të bëhet një vend më ekonomi më të fortë me një perspektivë më të mirë, por gjithashtu të ketë një të ardhme më të mirë. Në anën tjetër nuk duhet të harrojmë që Partia Demokratike apo Rithemelimi dhe grupi Rithemelimi që drejton Partinë Demokratike tashmë nuk kanë një takim me ndërkombëtarë. Që në momentin që apeli ka shpallur vulën, asnjë ndërkombëtar nuk i ka përshëndetur, asnjë ndërkombëtar nuk i ka takuar përveçse blerja e fundit ishte Jorida Tabaku, e cila hyri në Partinë Demokratike dhe tashmë është vënë në rresht pranë Sali Berishës. Për të folur për të çështjen, për të folur se çfarë do të sjellë e gjithë kjo listë, por dhe për të diskutuar fakt mbi zhvillimin e ngjarjeve politike. Ilir Metën, Edi Ramën, Lulzim Bashën, dhe çfarë po bën Spaku me politikën shqiptare? Kemi të ftuar në studio avokatin e njohur zotin Daj Beqiri. Zoti Beqiri, përshëndetje. Përshëndetje, mirëse u gjeta. Avokat, do doja ta nisi më njëherë Sali Berisha tashmë shpalli zyrtarisht drejtuesit e qarqeve, drejtuesit të tij politik. Çfarë impakti mund të ketë kjo në opinionin publik, por dhe në politik? Dhe emrat ju shumë prej tyre i njihni, a do të kenë fuqi këta që me Sali Berishën arrest shtëpie ose flitet që dhe mund të lirohet të bëjnë përmbysin që ata kanë premtuar që nga 2021-shi? Kjo që thuhet pritet që të lirohet, nuk lirohet dot. Ai për të mos thënë ai fjalë të keqe, domethënë. Domethënë na lart nuk lirohet dot. Na poshtë është tjetër punë. Po për sa i përket këtyre listave edhe asaj mbledhjes së kryesisë së tyre që bën dje, çdo shqiptar tashmë e ka të qartë që njerëzit të cilët ka pranë Berisha, që mbështet Berisha edhe që i komandon me detyra të rëndësishme brenda asaj partie demokratike aq shumë të tkurur tashme, janë ata që ai i ka bashkëpunëtor në krim, që kanë bërë afera korruptive të rënda bashkë me të, që kanë bërë krime bashkë me të, dhe që Berisha i ka ushtar të bindur të tij. Këta, edhe mënyra se si është konceptuar dhe si janë caktuar, madje edhe përfshirja tashme në grupin e deputetëve edhe të Jorida Tabakut, që herdi tani së fundi, me gjithë se ka që kohë ndenjë jashtë, herë me Bashën, herë si e pamvarur e tjerë, dhe me vrap, tani e futi kokën atje tek strofkulla,
është thjesht edhe vetëm për të garantuar, për të siguruar disa debutet, edhe këta që tjenë, do më thënë, debutet ardhshëm në Parlamentin e Shqipërisë, do më thënë, për të vendosur veten e vetë në kryet listës, me qëllim që pavarësisht firos madhe që ka pësuar Partia Demokratike, e cila do tjetë katastrofë në zgjedhje 2025-ës në krasim edhe me 2021-in, apo edhe me këto zgjedhje të pushtetit vendor, do tjetë, po, të 14 maj, do tjetë shumë herë, do më thënë, me ullët, edhe se ajo, po gjithsesi këta, do më thënë, do t'i sigurojnë disa vende në Parlamentin e Shqipërisë, edhe do t'jenë prapë debutet. Dhe këta luftojnë që si t'jenë, do më thënë, vetë, si Zëna i Karrike debuteti vetë, por kur në kurës nuk u shkon në mend vetë atyre, edhe nga mënyra se si kanë ndërtuar dhe deleguarit, që këta mund të vinë do njerë në pushtet, kur në kurës, kur që kojnë grobën e zverku të të populli. Këta avokatë ju thoni që në pushtet nuk vinë do të kur me këtë list, por për e bëjmë vetëm për të pasu në një karike? Thjesht karike në deputetë, të sigurojnë një karike për vetën e vetë. Më thënë, që t'jenë pjese parlamenti, që t'jenë deputet, që t'kenë ato privilegje që kanë edhe që të vazhdojnë atje të bëjnë ato opozit destruktive që kanë bërë deri më sot. Është për të ardhur keq në fakt, që si janë katandisur, do më thënë, si u katandisë opozita e vendit kështu, gjithsesi ende ka ko për në një loj organizimi tjetër të forcave të tjera, jashtë Partisë Demokratike, se Partia Demokratike përfundimisht të e ka marë lumi, eshe izoluar në të gjitha, eshe izoluar mbi gjitha në shqiptarët, sepse kur s'tjapin vota shqiptarët dhe kur ata, më thënë, edhe njerëzit më besnik që ke patur në Partinë Demokratike, edhe njerëzit që të kam votuar gjithmonë ajo pjesë që ka qenë më progresiste brenda Partisë Demokratike, e thonë hapur në intervista, në rrugë, në biseda familjare, shoqërore e tjera, që sa tjetë Berisha në kryet Partisë Demokratike, kjo parti vetëm do të ketë disfatat pa shembulta dhe kur nuk vjen me në pushtet, vajhalli pasaj se si është opinioni i përgjithshëm edhe si është aji, do më thënë, elektorati, gri, do thoshim neve, kur ti, fanatik të tu, do më thënë, që ke patur dje dhe votat e tua që ke patur dje, nuk i ke me sot, sepse të thonë ikë edhe ti nuk do të ikësh. Ti do me shdo kusht të zvarritesh aty në të, edhe pak rëndësi ka për ty se kush është në pushtet, mjafton ti të kesh pushtetin tënde, pushtetin tënde të opozitës, sa do e vogël tjeta jo, por ti e ke atë loj pushteti, privilegjet i ke, leje ndërtimi merë edhe vazhdonë, do më thënë, në fushën e biznesit përparonë, gjepat i mbushë, presion e biznesmenve u bënë edhe si opozit, edhe i e komodë, do më thënë, për nuk mendojnë për Shqipërinë dhe Shqiptarët. Në që se në ndalojmë në këto zhvillime, në anën tjetër Sali Berisha gjendet në arrest shtëpie, në anën tjetër ka një sërje time, çfarë po bën spaku në informacionet tuaja, sepse janë një sërje timesh dhe ne akoma sot nuk kemi një përgjigje që çfarë po ndodh, opinioni publik ri dhe pret, në anën tjetër janë zërat që Sali Berisha ju e thatë që nuk lirohet, por janë zërat që qarkullojnë, çfarë ndodh konkretisht me hetimin ndaj familjes Berisha dhe Sali Berishës? Po, në fakt, SPAK punon, Byroja Kombëtare e Hetimeve punon, maljet me dosje, ata i krijojnë atje, edhe që i grumbullojnë, edhe seleksionojnë, edhe bëjnë gati për t'i çuar në gjyqe tjera, pra punohet atje në SPAK edhe është një punë që nuk e shikojmë të gjithë, do më thënë, nuk kam mundësi të shikojmë tërë qytetarët e këti vendi se që bënë spaku atje brënda saj. Kuptohet një gje që finalizimin shikojnë shqiptarët dhe me të drejt ju e shtroni këtë pyetje që që bëhë, do më thënë, me këta. Është e vërtet që hetime po bëhen, por efektiviteti i këtyre hetimeve, do më thënë, po vononë. Edhe nuk po duket drita e plot në fund të tunelit.
E kam fjallën që krimet e familjes Berisha dhe të familjes Meta janë jashtëzakonisht mëdha edhe të rënda dhe i kanë shkaktuar Shqipërisë dhe Shqiptarëve dëme të pallogaritshme, dëme të cilat nuk riparohen dot. Domethënë, është jashtëzakonisht e vështirë edhe me sekuestrimet që do bëhet pasurive të tyre, kudo që i kanë, edhe me konfiskimet që do të bëhen nesër e të tjerë, përsëri maja e icebergut do të kapet, sepse aq të shumta janë dëmet që kanë shkaktuar, vjedhjet që kanë shkaktuar, shkatërrimet që kanë shkaktuar, apo aq më pak pastaj ato dëme që janë me pasoja jetë njerëzish, sepse nuk mund të ngjallen me ata që këta kanë vrarë faktikisht në këtë vend dhe që kanë shfarosur, kanë masakruar. Por gjithsesi rëndësi ka që drejtësia, megjithse po vonon, por duhet bëhet. Dhe që drejtësia të bëhet, kuptohet edhe spaku duhet përfundimisht të mos punoj me bodec. Do më thënë, sa herë i shtyn faktorët ndërkombëtar, sa herë u vinë mesaje nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, apo sa herë thirren prej tyre e tjera, ata fillojnë pastaja dhe i japin një vrull. Duhet të binden përfundimisht që nuk pengojnë do të me, edhe këta prokurorët spak, nuk e pengojnë do të me procesin e reformimit të drejtësisë dhe procesin e ndëshkushmërisë së atyre të pandëshkushmëve deri më sot. Nuk e frenojnë dot, nuk e ndalojnë dot. Është një lloj, sikurse një burimi të madh ujë, domethënë ti vesh pengesë aty, por ti ave pengesën këtu, ai të pëlcet atje, sepse burimi do rrjedhi se s'ben dhe do të vejë në drejtimin e duhur. Nuk e pengojnë dot. Po ju do thoni, po pse të pengojnë këta të spakut, edhe prokurorit e tjera, që ka në dorë luftën kundër krimit të organizuar, apo korupcionit lartë shtetëror, në më thënë, gjukata e posaçme, qarë arsye të kenë këta që kanë arsye, faktikisht, që nuk janë arsye, po në fund fundit edhe duhet konsideruar si arsye, se kanë qenë po të njëjtit, që u kanë vajtur në dorë aferat tila korruptive, që i kanë parë, që u kanë shkuar denoncime nga qytetarët, që u kanë shkuar shqetësime nga qytetarët, për vjedhje, për grabitje, për privatizimet paligjshme, që janë prekur rendi interesat e shqiptarëve e tjera, dhe ata i kanë mbyllur, dhe të janë të njëjti tani, që i kanë marë ose shokët e tyre, që i marin prapë në dorë ato, dhe ato që kanë mbyllur vetë, u duhet në ashtikë, ata që kanë përshpyrë të alëpin ata vetë. Edhe përjedhoj, rezistoj, përjedhoj, edhe pengohen, edhe u vjen dhe zorë nga vetja, turp nga vetja, që si nuk e bërë atyre, tani qanë ndryshoj që do të bëjt tani, e tjera. Dhe kur ngullet pasaj bodeci, vazhdojnë ecin ata për para. Kështu që kjo është një keqe madhe, faktikisht që po pengohen proceset e korupcionit lartë shtetëror dhe të krimit organizuar, që nuk po ecin me ritmet që kërkonë, që kërkon reforma në drejtësi, që kërkon situata në Shqipëri dhe që kërkojnë shqiptarët e dëmtuar nga këto krime. Në këtë aspekt, edhe Berisha pohetohet për Gërdecin, pohetohet për 1 janarin, pohetohet për vrasjet në Tropoj, për vrasjet e Haklajve, është hetim, është proces që ka filluar hetim i çështjes dhe vazhdojnë hetimet për të. Pohetohet për aferën e Qes Dias, pohetohet për kompleksin Partizani, pohetohet për raportet me Kurum. Në Kurum, Berisha dhe familje ti, Meta dhe familje ti, të dy bashkëpunëtorët kryesor, janë aksioner. Parat e Kurumit, një pjesë e fort e korupcionit tyre, një pjesë e madhe e asaj që ata gjobat që u vijeshin nga ana institucioneve të shtetit nuk i paguanin kur, të tërë ato që nuk i paguanin kalonin të gjepat e Sali Berishës dhe t'Ilir Metës. Pra ju po thoni që gjendja dhe Kurumit sot është sepse Berisha dhe Meta janë aksionerë në të, sepse Kurumi është këthyr kryefjallë për shkak edhe të ndodhës. Po pse mbrohet Kurumi nga Meta dhe nga Berisha? Mbrohet që janë aksionerë këta vetë. Kush ja dha Kurumit gjithë këto pasuri kombëtare? Kush ja dha kombinatin? Kush ja dha dhe atje në portin e Durrësit, Kurumit? Kush ja dha 4 hidrocentralet
pa, do më thënë, basi mori Berisha 20 milion euro kredi, i riparuam, i rikonstruktuam dhe i prum në një gjendje të shkëlqyer pune, hidrocentralin e Bistricës, hidrocentralin e Shkopetit, hidrocentralin e Ulzës, edhe Bistricën 1 dhe 2 e thash, basi i prum një gjendje pune, dhe që do na iprin pasaj vit për vit 10 milion euro fitim, Berisha ja dha Kurumit. Ja dha për sytë e bukur, thonë juve, Kurumit, apo ja dha vetes vet? Ja dha vetes vet, se 10 milion euro Kurumi nuk i mban dot vet tashme. Ai është gjaku i shqiptarve, djersa e shqiptarve. Është uji i kombit shqiptar. Se uji është atje që prodhon energji elektrike. Pse duhet ta marri Kurum e mos ta marrim ne shqiptarët? Mbi ç'baze bëri privatizimin e saj me 230 milion euro më pak në vlera reale Berisha dhe Ilir Meta? E bën sepse vazhdojnë edhe sot të marrin paratë e tyre. Po, a bëri marrëveshje Berisha me Metën, me Kurum, që të investon të Kurumi 60 milion euro në rafinerin e naftës në Cerrik dhe që ta vinde në punë dhe që të rimerte gjithë punëtorët atje dhe gjithë ajo zonë të gjallërohesh në kuptimi që po punësohesh i njerës e tjera, e shmarveshje që e nënshkroj Kurum. Beri në një investim ati në këto 60 milion euro, zero investim. Po qarë beri Kurum? I mori të gjitha makinerit, të gjitha rezervuaret, gjithë ato hekur pa fund ton, me qindra ton, i mori, i shkriu, mori lekët e tyre falas fare, dhe ata që derdhen, djersin e gjakun e tyre, një jetë të rafineria, dhe ky kombi shqiptar, edhe populli shqiptar që investoj për të ngritur ajo rafineri, për të bërë tillë, muarën zero, muarën bryllin, edhe në këtë drejtim, këto janë akte barbare kundër pasurisë kombëtare shqiptare. Të më falni, tani jam plotësisht dakord unë që ata spaku po vazhdojnë hetimet. Do më thënë, Berisha po hetohet për kompleksin Partizani, po edhe për këto tjerat po hetohet si që u thash. Por edhe Meta po hetohet bashkë me Monikën. Por po hetohet edhe Shkelzim Berisha, jo thjesht edhe vetë me gërdecin e të tjera, po me të gjitha aferat e tjera korruptive që ka bërë. Ishte një familje, pra e Berishës, që nuk ishte familje, po ishte një organizat kriminale e veshur me pushtet. E veshur me pushtet presidenti të Republikës dhe e veshur me pushtetin e kryeministrit të Republikës. Dhe pastaj, në një familje e till, edhe kur vajtën opozit, përsëri opozita është pushtet, dhe pushtetin e opozitës, po dhe pushtetin e opozitës kur ishin, e kanë shfrytzuar pa e egzageruar, po shqiptarët që kanë edhe kanë mendjen e mirë në kokën e tyre, le ta bëjnë vetë analizën, edhe le të vënë vetë tek ajo që është më e logjikshmja, kanë bërë vetëm rolin e gjobvendësit. Shkelzen Berisha, piketonte me gjithë Argita Berishën, kush janë bizneset më të fuqishme në Shqipëri, kush janë biznesmenet më të fuqishme në Shqipëri, 90 u dilnin nga më të fortit, dhe këta 90, në përmjet babaj tyre kryeministër, apo në përmjet babaj tyre kryetari i opozitës, i thoshin, sulmoje këtë biznesmen, dhe ata nuk i lanë gjë Saliu pa i bërë taqit, dhe mbasi e bëri taqin që s'kish ku të vinte me, po i tha që i tregoj dhe derën e burgut, atere taqi zgjidhi kesen edhe filloj subvencionoj me miliona e miliona familjen e Berishës, Liri Berishën personalisht, sa 3.4 milion euro i a dha vetëm duke ja vjedhur armos, duke ftuar këtu Milanin, edhe ja pagoj Milanit gjithë të shumë për të bërë, për të qëndruar 20 orë gjithsej të dy ato ndeshjet ju bënë se 20 orë ndë një këtu gjithsej ato, për 20 orë 3.4 milion euro pagoj dhe gjitha që arruvun ato fitimin, vend që ti merin punëtor dhe naftës, që së merin rogën ati armë, i mori tëra fondacioni i Liri Berishës. A i fondacion tashme po hetohet, si kurse keni dëgjuar këto ditë ju e se filloi spaku, ka filluar, po heton fondacionin e Liri Berishës. Pse po e
po e heton. Po e heton, sepse është dhe ajo pjesë e organizatës kriminale të kësaj familje dhe jo pa qëllim, se nuk i ka ikur mendja shtetit më të fuqishëm të botës, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që garantojnë me forcë logjike, me forcë diplomatike, me forcë ekonomike dhe mbi të gjitha me forcë ushtarake gjithë botën edhe mban sigurinë e botës. Jo pa qëllim e konsideroj gjithë familje non grata, për korrupsion të lartë shtetëror, gjithë familje, sepse nuk ka pjesë të familjes tyre pa bërë korrupsion të lartë shtetëror. U thash këtët Taçit, po e njëjta situatë me të tërë biznesmen të tjerë. Janë gjobitur Nasali Berisha, nga Liri Berisha, nga Shkelzem Berisha, nga Argita Berisha. Janë gjobitur dhe ata e kanë paguar gjobën. Pse? Se ndryshe s'kishin zhbenin. O, do përfundonin pastaja në burg me denoncimet që u bënte Saliu, ose do zgjidhin qesen si që zgjidhen edhe do vazhdonin. Ta mbanin mirë me Saliu, ta mbanin mirë edhe me këta që janë sot në pushtet. Dhe përjedhoj, Ulaj bje fjala, që ne flasim, themi, po Ulaj është i Ramës. Ulaj është i Saliut në radh parë. Se Ulaj, kure pa që aprurin majtë hundës Saliu, dhe pa që çdo gjë e bënde vetëm për lek, atëre janë ndërtoj palatin. Atje ku është ai palat që rri Saliu, ka tine tet, është i gjithi Saliut palati. Dhe ja ka dhuruar Ulaj. Atia, më fali, ja ka dhuruar një biznesmen tjetër, dion me emër, u a themun edhe emërin e tia, Gentit. Dhe Ulaj ka dhenë lek të hola, do më dhenë lek të mam, si e ka shpërblyer atë presionin e gjobëdhenjes. Tek fondacionin i Liris ka paguar shumët konsiderushme lekësh. Në vitin 2013, e kam thënë edhe diku tjetër këtë punë, ju bëj një bilanc financiar fondacionit Liris, fëmijit shqiptar. Dhe në atë bilanc që ju bëj, ajo raportoj, e ka me shkrimin e vete me firëm, e ndimon dhe Argita, se Argita e bënde letrat për të bërë deklarimet e të tjera, deklaroj 220.000 dolar donacione. Kaq deklaroj. Dhe në fakt, vetëm për vitin 2012-2013, Liria ka marë në emër të fondacionit, po që e dia jo ku i ka quar, e ku i ka shpenzuar, e qëfar ka bërë, e ku i ka pastruar këto lek të pista, dhe më konkretisht, vetëm mbremja gala që bërë i Liri Belisha tek hotel Sheraton, në 12 tetor të vitit 2012. Uftuan 800 personalitete, biznesmen e tjera me radhë. Hyrja, këtë hynje atje, ishte 600 euro. Do më dhenë, 480.000 euro, ajo i mori vetëm në hyrja. Po ku janë këto se ti 220.000 euro ke deklaruar? Ti vetëm hyrjen donacione ke deklaruar për ti vetëm hyrje atje more 480.000 euro. Po nga nga tjetër, jo vetëm kaq, po ju e keni parasysh qa berja tjena të mbrejnë, mjen nga lakje. Kam qenë pak i vogël avokatë. Në 2012, në drejtë. Atëre ne që e kemi parë. Atjena të mbrejnë, mjen nga lakje, që u bërë, që të mundu e si në Hollywood, veshure, njeshure tjera, Liria mori një 100-150 piktura, me 20 euro njerën, cop, ka që dha atyre piktorëve, edhe piktorë të mëdhenje, të Shqipërisë, këshu në 20 euro, edhe rreth, do më thënë, gjithsej këto vajtën, rreth 3.000, do më thënë, euro u paguan për ato piktura, dhe pastaja, për bamirësin, për fondacionin e Liris, vajtën t'i blinin këta, tëftuarit atje. I pari që e bleu ishe Rezar Taçi, dhe pikturin që Liria e bleu me 20 euro, Rezar Taçi e bleu në 100.000 euro, një piktur. Një 100.000 euro e bleu edhe Begeti, e keni parasysh Begetin juve. Po. Pse se kritikon Begetin Saliu dhe Ilir Meta? Sepse Begeti i kam bajtur me euro edhe Saliun, familjen e ti, edhe Ilir Metën, familjen e ti. Vetëm Begeti, që i ka bërë dalje, i ka paguar fondacionit Liris, të dokumentuara 300.000 euro. Po si ka deklaruar, ku i ke quar këto?
para që ke marë, për të mos folur edhe për biznesmen të tjerë, për gjobvenjet të tjera, edhe gjobvenjet kanë qenë, thuaj se norm e kësaj familje dhe vetëm e gjobvenje, vetëm e ndarje rolesh edhe rolet të ndara ishin. Nëse ndërmjetësimi se pushtetin ata e këthyen në burim të ardhurash për lek, për vetën e vetë, gjithë familja, nërhynte argita për një emrim gjyqtari, për një transferim prokurori e tjera si kryetari i këshillit lartë drejtësisë që ishte Sali Berisha, ajo kishte 3%. Kurse Shkelzeni ishte sekseri dhe i përqindri kishte shumë të lartë për çdo lloj privatizimi që bësh ose ndërhyrje që bënte për të marrë këtë apo atë aset apo për të dhënë këtë apo atë kredi e tjera me radhë. Pse thoni juve mbi çbazë një bank serioze e vendit ton. Ktu, në rast se nuk do të ishte gjobvënia e fortë e Shkelzen Berishës mbi këtë bank, do të jepte Shkelzen Berishës për të mbuluar pislleqet se gjoja pasurit po i vendos me kredi edhe merë 1.8 milion euro pa kolateral real. Pa kolateral. 1.8 milion euro. Pse? Se do ngre fabrikën e boronicës në Gërdec. Ku bëra vrasjet, tani do prodhoj boronicë. Prodhojt gje boronicë atje, keni parë gje ju, kanë ai punëtor atje, i këqojni, tek magazina, ka njëri atje, ka investim atje për 1.8 milion euro. Po pse bëri banga një gje të tjilë? Pse banga e bën me dike tjetër? Jo, kurën e kurës. Sepse është gjobvenje. More kanë arritur deri tek presidenti i Federatës Futbolit, edhe atia, Dukës, i kanë futur gjobë, edhe kanë detyruar t'japi lirisë. Dijon, kështu që ky është një vend që është grabitur rëndë dhe këto krime duhen ndëshkuar. Të më falni, edhe ju, edhe unë, jemi qytetarë të këti vendi. Në rast se unë do i kisha bërë këto veprime, do isha sot në studion tuaj, apo do isha pas hekurave? Po ju, do ishit këtu, apo do ishit pas hekurave? Po mirë më, këta qarë janë? Qarë ratëse janë këta? Këta janë super ratës? Qa janë këta sundimtarët tanë, absolut, sundimtarët e popullit shqiptar, që nuk u hynë kur, gjemë në kemë? Jo, jo, Ilir Meta e Sali Berisha, e të gjithat atë tjerët, se ka një pjesë, e voglesh ajo pjesë, që i mbështet, edhe i mbështesin për turpin e tyre, dhe që harrojnë, se unë bëj denoncime, po flasë këtu, tani, dalin disa edhe marim brojtje. I marim brojtje si kur i kanë mbajtur kandilin liris për këto vjedhjet, hapura që ka bërë, edhe thonë, akuzat pa baza, akuzat koti, për ta njollosur, për ta bërë, po ti që e bëngë dhije, ose je hajdut vetë, edhe do, se për të vjenë radha, ose je bashkëpunëtor me te, që për vjedhë me te, se ndryshe s'ke ku e gjenë forcën, që ta mbrosh me kaqë forcë, e ta justifikosh krimin e tyre të bësh avokat i këti loj krimi. Kështu që në drejtim, edhe ne si opinion, e kemi masivin, e kemi 90% të poplit faktikisht tani të revoltuar dhe që nuk e duron do të me këtë padrejtësi, por edhe ajo 10% që nuk është bashkëpunëtor në krim, që nuk kanë vjedhur bashkë me ta, që nuk kanë marrë në pisleku i tyre, të paktën të heshtin dhe të mos bëjnë avokatë të djallit. Avokat, në qovë se ne qëndrojmë në këto zhvillime, në anën tjetër kemi Ilir Metën, duke që Sali Berisha tashmë i ka zgjedhur drejtuesit e vetë politik, Ilir Meta në paraqitet sa në Tropoj, sa në Kukës, sa në Laç, sa në paraqitet në Ksamil, sa në paraqitet në Vlorë, thot malet tonat larta, detet tonat kaltra, në anën tjetër e shikojmë dhe në gjirë Laçit, qëfar pëndodhë dhe politikish me Ilir Metën, por dhe me proceset hetimore, sepse ka një sërje timesh ndaj Ilir Metës? Proceset ndaj Ilir Metës janë drejt finalizimit, disa prej tyre, por proceset kundër tija nuk kanë funde, nuk kanë të mbaruar, dhe do t'jenë proces në vazhdimësi, sa t'jetë gjallë do këtë procese, që do t'i hapen dhe do marin drejtimin e duhur ligjor, sepse s'ka rrugë tjetër, po të paktën në 4 procese janë drejt finalizimit dhe vlerësoj që muaj, 7-or kë muaj, do të ketë një masë sigurie pa tjetër për Ilir Metën. Do të ketë masë sigurie për Ilir Metën? Po edhe për Monika Kryemadhi. Se të paktën 3 procese janë drejt fundit, do më thënë, janë po përfundojnë.
Po shumë që duhet Ilir Meta që korrupsion të lartë. Dgjo, tani Ilir Meta sikurse kemi thënë edhe herë tjera në studio, më thënë është një fenomen që do kërkoj edhe studime, më thënë, më mbrapa, edhe në rrasë e ne bje fjalla flasim për Haxhi Qamilin edhe themin, më thënë, diçka sot që i vo pa shkolle, analfabete, kishte edhe kysh beri me vete kake, ake, tjera, fenomeni Meta do tjetë një fenomen i cili jo vetëm do studiohet, por do konsiderohet, do më thënë, në historinë e shtetit shqiptar, do konsiderohet si turpi më i madh, si qorolepsja më e madhe e një vendi, e një populli, i cili një njëri pa pikën e kulturës, një njëri që di vetëm 60 fjalë, gjithsej, një njëri që s'ka lexuar kur një libër, përveç atyre librave kur ka qenë atje në shkollë dhe ato, i ka, do më thënë, ishte i detyruar, se arsimi detyruar, ku ka vajtur, kurse me pastaj mrapa, s'ka lexuar absolutisht asnjë prej tyre. Por që përfitoi vetëm nga strategjia që u ndërtua, kur u ndërtua pluralizmi politik në Shqipëri, i cili u ndërtua nga Ramiz Alia dhe bashkëpunëtorët e ti, si pas stilit që këta që janë, do më thënë, në pushtet, të vinë edhe të mbajnë pushtetin përmjet fëmijëve të tyre, nipa e mbesa e të tjera, pra ata që ishin të kraut Ramiz Alis, ndërsa opozita duhet krijohet me të gjithë ata që sigurimi shtetit ka dosje për ta, që i ka patur bashkëpunëtor të ti, dhe që kryesisht bashkëpunëtor të ishin njerëz të pakënaqur, njerëz edhe që ishin të deklasuar e tjera, dhe që në këtë kuadër një ndër bashkëpunëtorët ishte dhe Ilir Meta, sikurse ishin edhe të tjerë, domethënë Sali Berisha e Merad, dhe morën rolin e opozitës në atë kohë. Kështu që në këtë aspekt Ilir Meta si Polli Mushka thjesht dhe vetëm se ishte bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit dhe kjo e bëri atë që të futesh domethënë atje tek lëvizja e dhjetorit dhe pasaj nga lëvizja e dhjetorit ta dërgonte Saliu tek Partia Socialiste si përfaqësuesin e tij në të. Dhe ky njeri, faktikisht, i provoj të gjitha llojet e pushteteve dhe mbasi i provoj të gjitha llojet e pushteteve, e grabiti sa mundi këtë vend, do më thënë, njeriu i babzitur, njeriu që kudo në çdo rreth të Shqipërisë të vesh, do thonë, kjo gurore, po, është e Ilir Metës, këtu të kë Korumi, ke Ilir Metën, të Banka Kombëtare, ke Ilir Metën, te Përfarma, ke Ilir Metën, te Fufarma, ke Ilir Metën, te kjo firmë ndërtimi, ke Ilir Metën. Pra, kudo është dora grabitjare, hajdutrore e ti dhe familjes ti, kudo janë brenda saj. Dhe një njëri til tashme, që Rana Fiku, ky nëse del me mesaje në këto mbledhjet që shikoni ju, ose në konferenca shtypi e tjera, do dali me mesaje si që dalin të tjerët, si që dalin njerëzit me logik, që vendi ka nevoj për këtë reformë, vendi ka nevoj për atë reformë, pra të flasi seriosisht, atë seriosisht nuk e dëgjon njëri se nuk i ka lën vetes ai gjë që të flasi seriosisht. Dhe që të bëhet i dukshëm, ai bën vetëm çmendurira. Domethënë, hidhura një shkem të tjetëri, se këshu thot më shojnë, se ndryshe me akt normal nuk e shenjë njëri sytë, sepse është më i rëndom të se që të mund, do më thënë, edhe të kë ajo lagja më pashkoll të marrësht e të qosh, është i loj, do më thënë, a i nivellesh, si që nuk djohet a i, nuk djohet edhe ky, po ky do të bëhet i djushëm me aktet tila, me zgjidhje martese me Monikën, me hipje e njitje se është njeri u i lartësive, është njeri fort, të thyën mes, e tjera me radhë. Dhe ndajet me Monikën dhe shkonit e gjiri lalëzit, edhe sot që po të flasë në ty e kja tje, me gjithë Monikën. Edhe mase janë mbledhur që të bëjnë këto strategjinë e veprimit për zgjedhjet 2025-ës, edhe kjo i pas ka pajtuar mundet, po janë të pajtuar. Mbase i ka pajtuar ajo që u erdhi veza në ashti edhe thonë do rrimi kod gjatë pa u parë me njeri tjetrin, prandaj hajde ti shkëmbejmë ato mesajet e fundit edhe amanetet e fundit, është tjetër gjë, kjo gjë.
por fundi ti është jashtëzakonisht i zi, sepse zi ja ka bërë Shqipërisë dhe Shqiptarëve. Fakt, avokat, në qëse ne qëndrojmë në këto zhvillime, në anën tjetër, ne kaluam edhe e gjithë kjo situatë fakt duket politike, marveshja për listat dhe për reformën zgjedhore duket se pati një dakordsim midis Ramës dhe Berishës, tashmë listat do të jenë të mbyllura, pra do të zgjidhen nga kryetarët e partive, e dëmton kjo dhe a ka një përgjegjësi dhe Edi Rama në gjithë të situatë? Po Edi Rama nuk ka përgjegjësi, nuk ka përgjegjësi në një aspekt, që Edi Rama ne nuk do të marim e vliha, Edi Rama nuk është i ren nga qielli, nuk është profet, Edi Rama. Edi Rama është kryetari i partije politike, si që është partija socialiste. Dhe një parti politike për këta është krijuar, që tjetë në pushtet, dhe për të kënë pushtet, a i përdorët gjitha lojt e mjetëve, që jecin, dhe që janë të mirë të forësës ti politike. A i e di që ky populli shqiptar është një popull masivisht i majtë, a i e di që sa herë të bënë zgjedhjet e majta fiton në këtë vend, edhe sikur ti të qeverisë shkeq, si që po ke problemet të natyrës, do më thënë të qeverisje së keqe, edhe në këtë aspekt e kam fjallën për një mori njerëzisht që ke patur në ekipin tënd, të cilët po arrestohen, janë për burgje, po gjukohen dhe po dënohen, për korupcion e të tjera, këto përsëri, do më thënë, do zdo janë firo brenda forësës tënde politike. Për ti mbushur këto firo, ati i interesojnë marveshje të natyrës që si i do listat i sali, i duat mbyllur, thot Saliu, sepse ndryshe unë zdal do deputet, po s'kjen listat e mbyllura. Gazin, thot, nuk e nëzirë do deputet, sepse zvoton njeri për gazin, thot, po mos jetë lista e mbyllur. Ska shqiptar të votoj për gazin, thot. Jo që është kriminel, se për i kriminel Basani da tje. Por që s'ke qa voton, do më dhenë se gazit nuk është gazit për duen, do më dhenë, shtetit do burra, nuk është shtetit, do më dhenë, këshu, shtetit që tja beshe mek-mek, do më dhenë, edhe të mos merë zhve qa e grua burë. Do më dhenë, do një potencë edhe intelektuale dhe force, vendimarse, e tjera me radhë. Këshu që palokën, voton njëri për palokën me në këtë vend, voton njëri për flamur nokën në këtë vend, kur ja din, do më thënë, jo thjesht dhe vetëm korupcionin, për ja din edhe shfare mirë lidhjen, pse mori Saliu atë, nase nuk ishin agent të Serbit të dy, do bashkojshin atë e këpëdeja, kur në kurës, po e voton popli, popli e din gjëtë ti, dhe se voton kur, po me listat mjullur e voton, për në intereson Saliu, po edhe Rama thotë, e do këtë gjë, edo në regull, hajde, unë së më bas gje, se unë i fituar jam, mua më shtohet, i ymri këshu, kur ju jeni në këtë, edhe në këtë aspekt e kam fjallën, pra ato që ne konsideroj marveshje, ato marveshje, nëse një forës politike përfiton prej saj, pse mos të bej, që humbet, mos të bej, aji pushtetin dojtë, aji do mandatin e 4, dhe mandatin e 4, me opozitar të tilë, dhe me një non gratë të tilë, që është opozita e gjitha e tilë, dhe me këto procese që janë hapur ndaj tyre, edhe me këti izolim që jashtë zakonshëm, kur edhe Enver Hoxha nuk ishka që izoluar, me gjithë se Shqipëria atyre ishte, do më thënë, vend diktatoriale, rrethimi, do qajmë rrethimi, thoshin ata, do qajmë blokadat, se jemi të blokuar në Tiranët, po përsëri kishin ca shtete që i lidheshin, atje qofte dhe të vendeve përëndimore, se benim trektira me vende ndryshme tjera, Saliu s'ben me askan, bot s'kan, nuk i vetëm me njëri, ati afrohet, as një ambasad, as një ambasador, as një shtetë serios, pse? E shpalu në ngrata nga dy superfuqit botës, si kurse eshtë, Shtetet e Bashkuarat Amerikës, Anglia, por që nuk e ka bashkimi Europian në ngratën, për edhe për ata është në ngratën. Avokat, qërkullojnë fjalë që shtatorit e tori do të ketë shtim të listës se emrave në ngrada. Thonë dhe nga mazhoranca, por thonë dhe nga opozita. Êshtë e pritshme për ju në këtë realitet të ri, si është konceptuar politika dhe qëfar po nëzirin përgjimet e spakut që të ketë emrat të ri në këtë listë në ngratave?
Po lista, jam i bindur që ajo është bërë, po vetëm se nuk po komunikohet, edhe se e mbajnë sekrete Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra lista, thonë ju, emrat janë bërë tashmë. Po pa tjetër, këto lista, para se të vjen Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i bën populli shqiptar vetë. Edhe ne dim ka kemi në listë në zezë, ka kemi non grata në këtë vend. Non grata zyrtarisht se ka marrë Ilir Meta, pa i vullën e non gratës e ka ku donë botë. Për krimet e korrupsion që ka bërë, me gjithë Monikën. Ska ku të vejmë, nuk e di Anglia se çfarë bën. Asetet këtu në Angli i ka, ata të Anglisë nuk e kanë verifikuar, nuk e kanë zbuluar ku i ka e ku si ka, nuk e kanë para ta me qa subvencionoj, me qa investoj këtu atje fëmijët e vetë i mbajtin në shkollë kaqko edhe hotelet më luksoze edhe restorante e tjera bare, na i gjeti që i bëri atje, edhe na i gjeti deri dhe edhe bankier ka atje, bankier privat në atë, në Angli, e nuk e din, thoni juve, si din, bankier privat e kanë fjallën, na drejtoj u sjelëci, që i bëri shpërblimi dhe a i këri në Angli në shetë, dhe vetëm mba valigjet me para, edhe je po fëmijëve të mi, mba fëmijët e mi, edhe mba dhe ato pasurit e mi aty, menaxho, sa të mundesh në te, e tjera me radhë, nuk i din, thonë juve këto gjera, i din pa përjashtim, si kurse din, edhe faktin tjetër, kje është shumë trishtus, por kje jam i bindur kje do të marri drejtimin e duhur, edhe do të shkoj drejt spakut, fakti kje të kesh hidrocentral, ka hidrocentral Ilir Meta, hidrocentral Gjibër, dhe që nuk esh i regjistruar as Gjakundi, por që të ardhura me, se esh i regjistruar më në shtetë, hiq, smerë as taksa as gje shteti, por aman të ardhura siguron, të jesh zakonshme, burimi atë jesh i vazhdushëm, lumi Shqipëris shfrydzohet për këtë gje, edhe i mera i të ardhurat, e kysh, nuk esh non grata këtë, dhe mjaft e mjaft tjerë që kanë bërë krime dhe korupcione maramense dhe që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglia, Bashkimi Europian i di jashtë zakonisht mirë dhe ata do t'ja vënë vullën shumë shpejt si kurse për ja vënë edhe spaku në përmjetet timeve që ka filluar. Po qeveria e Ramës pse i mbyll syt avokat kur tashme që ju bëni deklarata, institucionet përkatëse, pse nuk veprojnë? Po, spaku po vepronë, spaku do kalzime. Spaku po. Kalzimet po i qojmë dhe po mere. Qeveria Ramës, aty përndaj paguam e taksa tona, që dhe ata të bëndo një punë. Po, problemi është që qeveria nuk është pushtet gjyqësor, por ama qeveria duhet të ndimoj, qeveria duhet të ndimoj, shumë spakun dhe struktura dhe tjera ligjë zbatuse. Se në që se ka një hidrocentral në ti, për që spaguan taksa... Po pikrish, duhet të zbuloj kontroli i lartë i shtetit, i cili duhet të veprojë si partijak, duhet të zbuloj policie shtetit, duhet të zbuloj Ministrie Financave, që kemi sot ne, do me dhe në pjesë e kësaj qeverie, edhe jo vetëm duhet të zbulojnë, po edhe të denoncojnë. Dhe jo vetëm duhet të denoncojnë, po kur denoncojnë të tjerët, këta duhet i mbështesin me prova, me fakte, me letra, se i kanë dosjet e tyre. Këtë gjë, kjo qeveri ka defekt, edhe në rast se kjo gjë nuk bëhet, se nisen nga esapi reciprok, që po më vjen rada mund të më vijë dhe mua nesër, edhe shtyje sa ta shtyjmë, kjo e shërend dhe këta Shqipëria dhe Shqiptarët nuk do të ndëshkojnë për këtë. Do doja t'ju bëja dhe një pyetje të fundit, gjatë kohës së pushimeve, gjykata e lartë ka pranuar rekursin e Bashës për vendimin e apelit për vullën që i ka kaluar rithemelimit. Mendoni se do të ketë ndonjë ndryshim, apo mendoni se tashmë vulla do të edhe si pas vendimit gjykatës lartë, sepse gjykata e lartë ka përcaktuar që do duhet të shurtohet në themel, ka thënë. Dhe në të dyja, qoftë në vendimi zhugurit, qoftë e gjukata e apelit, thot, nuk është shurtuar në themel. Mendoni se mund të ketë një ndryshim, apo nuk ka zgjedhje pak nga eksperienca juaj për flasë? Kjo që thatë juve, mjafton ky fakt për të thënë që gjukata e lartë nuk pritet asnjë nga gjukata e lartë. Edhe ai rekurs është bërë si pas parimit verior, që themi neve më ka çu nana me lagojë.
Kështu që edhe Basha, domethënë, sa për të largojë në berje atë rekurs, sepse nuk i vjen asnjë prej atij rekursi. Po ta kish seriozisht Basha, që vulën donte ta mbante aty tek Partia Demokratike, zyrtare që i thoshim ne edhe që ishte, dhe që i zhgënjeu të gjithë ata njerëzit, dhe ne ua kemi thënë këtë gjë edhe në studion tuaj, që do zhgënjehen shumë na Basha këta njerëz që janë pranë tij, sepse ky los, sepse po mos loste edhe faktori ndërkombëtar, do ta mbështesë të paktën në këto zgjedhje të tjera që janë bërë, qoftë edhe në 14 maj, po fakti që e kanë anashkaluar dhe që kanë lënë tani tjetë i vetëm, kjo është që ai nuk e kishte seriozisht dhe nuk e ka seriozisht luftën kundër berishizmit. Përjedhoi, nëse ai donte që realisht vula t'i kalonte pra e përsëris forcës vetë politike që e kishte, edhe Ali Bej e di, është zakonisht mirë një gjë të tillë dhe duket s'ka fuqi atje brenda dhe ndaj dhe mund të jenë veçuar dhe kanë janë ndarë me njëri tjetrin, por kjo zgjidhet vetëm në gjykatën e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Tiranë. Mjafton që partia zyrtare, ajo e Bashës, dhe vetë Basha, si kryetari i asaj partie, i shkarkuar nga foltoria, t'i bëj një kërkesë gjykatës shkallës së parë, dhe t'i thotë, jam shkarkuar si Zhukovi në ajër, pa më thirrur juve mua aty, dhe ju e regjistruat shkarkimin tim, dhe e dyta, ai kuvendi foltores është bërë me parregullsi të jashtëzakonshme. Po këtë do të shqyrtoj gjykata e lartë. Po, këtë thot. Po nuk e shqyrtoj gjykata e lartë, se s'ka këtë gjykata e lartë tashmë me. Këtë kompetencë e ka gjykata e shkallës parë. Kjo gjykata e shkallës parë po i the këto gjëra ti, ti thua që vendimi që ka marrë Zhukri është absolutisht i pavlefshëm, sepse nuk më ka futur mua si palë në gjyq që të vi të mbrohem se jam shkarkuar edhe të bëhem pjesë e atij procesi gjyqësor. Pra, po ja bëre gjykatës, gjykata është e detyruar, gjykata e shkallës së parë të hapi procesin gjyqësor. Edhe të thotë, po, keni kërkuar regjistrimin ju, edhe është regjistruar. Ky ka pretendimin tani të pavlefshmërisë së këtij vendimi të regjistrimit, sepse nuk e keni thirrur këtë, edhe ka pretendime që shkarkimi i tij është jo ligjor, jo konform statutit të partisë e tjera. Atëre, pyrëm në gjyqë, edhe gjyqi do t'japi zgjidhje kësaj që është shëndëruar, t'japi zgjidhje, jo gjukat e lartë. Gjukat e lartë, që të shkoj tani? Do rëzoj vetën e vetë, se gjukat e apelit zbatoj detyrat e gjukat e lartë. Qa i tha gjukat e lartë, beri gjukat e apelit. Kështu që derisa berja te që i tha gjukat e lartë, zbatoj ato detyra që i tha gjukat e lartë, gjukat e lartë tani sa t'i vej, sa i ka vajtur kjo rekurs, da vonoj, sa da vonoj, edhe në fund do thot, mos pranimi rekurse se s'ka shkaqe ligjore për të pranuar. E kuptoj, avokat. Avokat, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe që ishit pjesë e intervistës ditës. Faleminderit për jush. Të dashur miq, duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, duke ju rikujtuar të ndiqni sa më shumë intervistën e ditës me mua Ermal Peçin, miru pafshim.